aty ku të dyja tifozori do të qëndrojnë në një tribunë dhe respektojnë njëra tjetrën që nga fillimi i kësaj sfide dhe skuadrat përdorin të njëjtin stadium. Adrian Beqira është ai që do të vendosë drejtësinë në këtë sfidë. Është një duel që pritet me shumë interes. Tifozët kanë mbushur tribunën kryesore të stadiumit edhe pse ndoshta pritej diçka më shumë. Në rrjetet sociale kishin bërë apel se të gjitha rrugët në Durrës të çonin në Niko Dovana. Skuadra e Teutës që do të luaj me fanellën blu, ndërsa Erzeni me fanellat bardha. Bëhet gjithçka gati për të startuar, mungon ende dhe pa kohë nga starton këtu. Karimanovic ka parë lëvizjen e Kadriut, pozicioni është i rregullt për momentin. Kadriu është i shpejt, Marku vjen nga prapa, Kadriu çohet edhe një herë, pastaj edhe të top në duart e Pano Qirkos. Lojtar shumë i shpejt Kadriu, peposhi me duar. Leon lojën gjyqtari ka një pasim mirë aty, vjen goditja, përfundon jashtë, kërconon skuadra Erzenit. Topi gjatë për Kotobellin, e kam mbritur, kjo finde ti liron të djathën, vjen krosimi, në shtyllën e dytë, për pak sa nuk shënoj një autogol, Sadiki. Shohim, është skem, kombinimi me Karimanovic, goditja ti përfundon jashtë. E nis me shpeci Teuta, shohim. Kotobelli shkon deri në fundore, vjen krosimi në shtunën e dytë ku është Qaqi, goditja me kokë. Për pak sa nuk e çon në rrjet. Kadriun ka përballë Markun. Kadriu hedh krosim në zonë Nonato, goditja me kokë dalet, pastaj kjo tentativë Alan përfundon jashtë. Kërcënon Erzeni në këto zbritje. Nuk ka asnjë faull, gjyqtari vendojnë fort. Shojmë një mësi për skuadrën e Erzenit, është dhënë pozicioni, ashtë topi shkon në rjetë, por më parë është vërshëlluar gjithë shka. Me gjitha të, Patrik Carvalho arriti ta qonë dhe topin në rjetë. Alan, mirë fintja Alan, kërkon pasimin, thelësi, por kuro, e largon mjaftë mirë, qojmë tani, Nonaton, mjaftë mirë, kombinimi qëndër, vjen goditja, ndalet gjithë shka nga portieri Pano Qirko. Ishte Gjelil Asani ai që provoi. Është edhe njërë Erzeni, Nonato e lë prapa me Alan, Kadriu, ka parë spritjen e Iljazit, e ka shërbyer Iljazin në zonë, vjen krosimi ti, krejtësisht i gabuar, nuk arrin do të koordinohet si duhet, ardit Iljazi. Marku, vjen krosimi ti, me kokë o shafi, drejtë në duart e portierit, Gjika. Një goditje e letë ajo me koke Aldrito Shafit. Asani, vjen krosimi, largohet gjithçka nga Kotobelli, pastaj Krviçiç, kjo goditje që vën vështirësi portierin Qirkom. Dhe përfundon këtu në paqe derbi mes Erzenit dhe Teutës. Të dyja skuadra ndajnë nga një pik në një ndeshje të luftuar dhe më shumë taktike se sa me rastet shumëta nga të dyja skuadrat. Profesor, një barazim në një ndeshje të kujdesshme nga ana e Teutës, si e shihni gotën, gjysmë plot apo gjysmë bosh pas këtij rezultati? Po normalisht unë duhet ta shikoj gotën plot. E dinim që do ishte një ndeshje e vështirë për shkak sepse kishin përballë një kundërshtar që mbronte me forca të shumta dhe duke tentuar gjithmonë sulmin e shpejt, duke pas edhe parasysh që përpara kanë lojtar shpejt. U munduam që të çarkullonim tonë pjesën më të madhe të lojës, por që vështirësinë më të madhe e kemi tek vertikalizimet. Ajo është ajo që na mungoi dhe ajo është ajo që duhet punojmë më shumë. Në momentin që ne dilnim me tre që zbriste Rando dhe ngrendim mbrojtësat e Kraut, i patëm lënë domethënë si detyrë edhe Boshit edhe Lorenzos që të rrinte linja e mbrojtjes si sulmues. Momenti që shko topin krat të kërkojnë topat në apsirë, gjë që nuk e bëm, ajo që thuti është e vërtet, por që duhet parë, sepse
edhe lojtarët që janë mesfushorë qendrë, domethënë janë më tepër me tipare mbrojtëse, gjë që sjell vështirësi pasaj kur don ndërtosh sulmin, kur don të vertikalizosh. Megjithatë, besoj që edhe lojtarët që kanë ardhur së fundmi do të na ndihmojnë, pavarësisht se janë bashkuar shumë vonë me ekipin dhe shpresoj që ta kapin edhe gjendjen e tyre sa më shpejt. Në momentin që një ekip mbron me forca të shumta është edhe vështirë që krijosh hapësirat, por që është ajo që tha edhe Bledi, që gjithkohon, domethënë, paktën pjesa sulmuese ka qenë tërheqje, gjë që s'është e mirë, sepse që të çekulibrosh një ekip duhet lëvizësh patjetër në hapësirë, edhe nëse nuk e merr ti topin, do krijohet një hapësirë për shokun dhe kjo është ajo që na mungoi pse. Kemi sekretarin e klubit, Krenar Bardhi, i cili do të bëjë ai këtë dalje zyrtare pas ndeshjes. Një barazim që mund të konsiderohet si fitore apo si humbje dhe një koment për atë gol të anulluar. Sigurisht që është domosdoshmë një hap përpara, pavarësisht se është barazim. Ne hymë pjesën e parë të ndeshjes me një qetësi sa unjor me terrenin gjithashtu. Sa i përket pjesës dytë, shikohet qartë si që kemi pasur një dominancë në fushën e blerë. Gjithsesi pjesa e atij golit të diskutuar vlen për tu parë. Ekspertët mund të analizojnë, që sigurisht për ne kemi rezervat tona sa i përket atij golit të anulluar. E kemi thënë që në krye të herës që fatikisht ne kemi hyrë optimist, sigurisht me këmbë në tokë. Tre rezultatet e kënaqshme në tre javët e para nuk duhet na bëjnë euforik, por duhet na shtojnë zellin dhe angazhimin për të mbajtur rezultate akoma më të mira në javët në vazhdim. Ne nuk duam të nxitohemi. Fokusi jon, përqendrimi jon është në rezultate, është në rezultate të kënaqshme në fushën e blerë, pavarësisht paknajsive apo pavarësisht padrejtësive që mund të bëhen. Kjo nuk e zbe as pak impenjimin tonë.